dy aksidente kanë ndodhur ditën e martë në Durrës, njëri prej të cilve rezultoi me pasoja fatale, pasi i plagosuri në aksident ka ndëruar jetën disa orë më pas në spital. Aksidenti ndodhi në zonën e quajtur sektorin IA, ku shtetasi me inicialet AD, banues në lagje Mirtita të kësaj zone ka ngelur i aksidentuar. Buri u dërgua me urgjencë drejt spitalit të traumës në Tiranë, ku mësohet se ka ndëruar jetë. Viktima mësohet se jetonte vetëm pasi familja ishte në emigrim. Policia nisi hetimet për të mësuar shkaqet e këtij aksidenti të rënd. Një tjetër aksident u regjistrua në aksin rrugor Shkozet Plepa. Një i ri që udhëtonte me një motor për shpërndarjen e picave mësohet se është përplasur me një mjet tip Fouristrat. I plagosuri është dërguar me urgjencë drejt spitalit, ku ndodhet nën kujdesin e mjekëve. Si shkak i këtij aksidenti, rruga drejt zonës së Plepave është bllokuar duke shkaktuar një varg automjetesh ka bëri që të devijoj qarkullimi për nga rruga e vjetër. Policia tha se nisi hetimet për të mësuar shkaqet e këtij aksidenti.